kalojmë të binjakët me marsin të drejt, është lëvizja më e shpejt dhe më frutënse. E përditshmja është më lehtësuar për sa i përket stresit, ankthit, por njëkohësisht edhe pikpyetjeve që kanë të mbartura që nga fundi i gushtit, në fakt që nga data 19 e gushtit. Pra ky mars të drejt do të bëjë që të keni raport më të drejt me ritmin, me agjendën dhe me gjërat që duan. Në pjesën më të madhe, një pjesë e mirë e tyre po punonte fort për degëzim apo zhvillim apo evolim në çështjet e punës. Nga data 12 e janar deri në 25 marsit duket sikur do të arrin ndryshimet e tyre. Të lindurit e 10 ditë të parë do të duhet të heqin telefonin nga dora për të arritur ato ndryshime nisur nga kjo javë. Pra çfarë ndryshimi në lidhje me punën? E kanë drejtim tjetër ti, por binjakët e kanë marsin në familje të parë, kështu që për çfarë i përket karrierës së tyre, punës së tyre dhe lëvizjeve konkrete për të prekur sa më shpejt pjesën e evolimit që e presin në fakt sepse kanë pasur një shije shumë të vogël në fundin e 2021-shit që po evolojnë, po dilnin nga faza e vështirë e tyre që kanë zgjatur jo pak, po një 6 vjet e gjysmë 7, kështu që përsëri patën një ngjecje dhe tani do të kalojnë në një fazë e cila është shumë e përshpejtuar se çfarë kanë ngjecur nga 2022-shi, nis nga mesi javës për të realizuar deri në 20-25 marsit për të arritur atë pjesën e mirë të tyre dhe fazën e mirë. Pra do futen në fazën që unë e quaj në gjuhë popullore karma Mars ose faza Mars e tyre. Kalojmë te gaforia, të cilët të përsa i përket javës, përsa i përket kësaj hënë të kluanët, ka një forum tendence vazhdojnë që për të egzagjeruar gjërat, por që ka të bëjnë vetëm dhe vetëm me pikpyetje dhe pasiguri me çështjet emocionale tuaj apo të brendshme apo që i dini vetëm ju, jo gjërat që ndani me të tjerët. Përsa i përket gjërave që ndani me të tjerët, duket sikur janë në një vim të drejtë, edhe pse do të duhet gaforia, sidomos të lindurit të 10 ditë të parë, në këtë mesin e kësaj jave të korrigjojnë çfarë duhet korrigjuar në lëvizjet jo të drejta apo jo të qarta që kanë pasur në drejtim të punës. Pra në drejtim të karrierës, çfarë duhet korrigjuar? Pra nëse kanë menduar që duhet bërë një lëvizje të caktuar dhe nuk doli rezultoi gjëja e dur apo drejtimi i dur, ka korrigjimi dhe kopësitje, por brenda kuadrit të punëve tuaj, pra jo ndryshime rrënjësore. Gjithsesi, Saturni që është tek Ujori vazhdon që të nxjerrë prioritet pikpyetje në lidhje me çështje të rëndësishme të tyret. Por që në vazhdimsi, do të nga data 23 e marsit, kur ai të largohet, do të dalin në dritë gjithçka dhe do të jetë shumë mirë dhe shumë e qartë projektimi dhe ndryshimet e karrierës së tyre.